I bëm skaner dhe e nisëm direkt, ja si paraqitet gjendja shëndetësore Pullumbi Perus. Mjeku i njohur Pullumbi Perus shtruar me urgjencë në QSUT. Raportohet se ai është nën kujdesin intensiv të mjekëve dhe është shtruar tek reparti neurokirurgjisë. I bëm skaner dhe e nisëm direkt tek klinika neurologjike në QSUT, tha një mjek për mediat. Dyshohet se ai ka pësuar insult cerebral trombobit. Ndodh pasi paksohet furnizimi me gjak dhe oksigjen në tru.